Nidita. Nidita. Aldat. Ja, ja, aldat, ja. Sjöre. Hyrkan kan du vara då? Ja. Och sen har du någon mat? Sen. Att sen? Ja. Nu har du pizza på alla passen. Ja. Buka po? Po. Soloj buk se keni? 13. So? 13. 13? Po. A ko buk më zeti? Po ka. Qa dhe dush? Ka dhe të mesme? A një, a mi dy të tafta që të nërë. Që se a? Qasi. Po, a bën që si tira? Se nërë të ato s'pomin më rri. Nërë s'pomin më rri? Po dhe? E kusht i ka qita të nërë ty? Po, shefi ka qita. Shefi? A në thera shefi në të mi mërin. O shef! Po na? A po vjami që pak? Po mi dita shef. A shi a jak nga di buk sa të marrë që të më mërin? Mërin me nga di buk të që atë se paske këtë për në nërë një metër e një zhilec po mi mërin. Po nga gjithi. Sa dhe? Shef, so keng të buk të 30 centve? 30 centve? 30 centve. Që keng të buk të 30 centve, po 30 centve në manë që më vetë panili. Ma parë se kontore e re. E re? Në pjetë e në halë. E re, dalë s'ka ka vëllë, ljëve si. Që? Qa? Me në pje i kohë me stu. E re, a ki Facebook? Jo, s'kam Facebook, vish buk e kifle. A buk e kifle? Pash më shkini dhe Facebook. Më falë, më shku në vetë, adhje më morë dikosh. Qa po më interesa më rëvla me që është kanë ti? Po po, a po më nejtë që të seftoth për jashtë të firë një taksis, dhjë në mërë. Okej, ullë, së është problem. E, falë, dhjë. Ka një taksi, për autostrat, jetëm e temër. Pa dhjë taksisti, pa dhjë taksisti, pa dhjë që më dhjë. Ta se se ta se la gjithë që asë në fleshtë. Ka pas të gjithë, karam me shku me mori në të. Allo basi. Ku a fatil taksisti? Po ku jeve? Që të vërot fleshtë të në kallëq. Që në bre fleshtë në pik ditë? O puna e taksisti që shtë pekot ashtë dëllën këtë nga rritë ashtë. Po prisëm që shtë vesh me fleshtë. Po dhe po. Hej, a po vje më morë? Ku? Me orë me të morë? Budapest që do. Ku? Budapest. Farë, Budapest e mare, ku shkullve ti në Budapest, o vlo? Në kur hina para 2 minuta, që 2 minuta e. Hej, ty, hajt, ane, ane, hajt, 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 se që e po vipët ma. Hajt, veç me të sunga me, jarom një. Hajt që pëtë prestë. Hajt, basi, hajt. I, ku në gjithi taksi e lauti me po. Ka një taksi ani, për autostrat, jetëm e femër anisa. Ani, ka një taksi ani, jetë jetë parat, rrugës e sonë të anisa. Thank you.
Haide mă, haide, haide, falcoleone. Ha, Baschi, ce acolo? Pa cu ea, Fadel. Ce, ce tu me dore, coleone, hai me dă ta. Cu? Tu prit păr Budapest, me dole, ne. Ce-a pa lui Berdaro, apo? Pa, pa, jo, bre, va, shqiptar, va, va, qërri drecit. Vështrëm për bolë stacionit tri furë athirët Budapesti. Jo në Hungari, jo, o lud. Ku më e vështre për unë për Merdore e manej për Budapesti më ka dalë? Vështre? Valonë në menua kështë në Budapest, kej po dolin që anë e shqiptor menua kështë edhe te dolë. Hajt, pa. Ta i për gjëmë, le, le, hajt, hajt se për që për këthejnë, hajt. Le, le kajtë, fati, le ditë këthejnë, shtarë, trullon në ditë, me flajtë, le se për shkaj komë. Ka një taksi.